Italia ka rënë në recension si pesë shifreve zyrtare nga Agencia Italiane e Statistikave, të dhe në tregojnë se ekonomia italisë është kontraktuar për të dytin 3 mujor rralëzi në fund të vitit. Kjo rënje ka intensifikuar shqecimet për ekonominë e eurozonës, Ekonomia italiane është të trejta më e madhje në eurozon, por produkti sa i brëndë shëmë bruto, ra me 0.2% me stetorit dhe djetorit. Kjo vjen pas një rënje prej 0.1% në tremujorin e tretë, dhe është 0,1% më e lartë në bazë vjetore. Kritikët thanë se rënja ekonomike ka ardhur si pesoje përplasjeve mes partive të koalicioni qeverisës dhe Bruxellit në lidhje me politikat fiskale, qka edhe është kryuar një humbje të besimit e ktregjet. Kjo ka rritur kostën e huamarjes për Italin dhe ka dëmtuar ekonomin. Por, Kryeministri Gjusepe Conte, fajsoj përplasje në trektare mes Shëbave dhe Kinos që si pas ti, si, ka prekur eksportet e Italisë, Kina dhe Gjermania janë partnerët më të mëdhejnë trektarë të Italisë. Kjo është një fazë tranzicioni, pas i vjenë si pasoj e një përplasje tarifesh që pëndol të një. Pra, nuk jemi të shqetsuar, ajo që në shqetson është përqëndrimi të kërri lënqimi ekonomi son që me siguri nuk do të ndolë në 2019-ën, pas i masët ekonomike që ne kemi marrë në bugjet, do të filojnë të japin efektet. Sa konte, si do qoftë? Ekspertët thonë se rënja ekonomike italisë ka fiduar prej vitesh. Si pas tyre, ekonomia italiane është rritur më pak si mesetarja vëndeve të tjera europiane për 25 vitet e fundit. Italia ka ndërkon një borç publik prej 2.3 trilion eurosh.